Tani bërtet pa kënaqësi, vetëm ne vetë tani opozita ose këta qeveria të gjithë duhet të jenë bashkë edhe të ndërtojnë sa më qëpet atje 13 qytet me 13 milione gjysmë banore edhe me takse 15% të Turkisë. Imaginoni tani një vend shumë i madh provojnë gjera zonat industriale, zonat tekstiles, zonat për hekurin, zonat për minera, dhe ato zonat janë, edhe jo vetëm të Turkisë, edhe jashtë botës eksportohet. Pandaj një vend shumë nevojshëm është për ekonominë e Turkisë. Ekonomia shumë tani në për atë zonën është shumë e shprishur sepse me shumicë akoma nuk janë aktiv sepse edhe punëtorët që janë e kanë humbur jetën dhe që punonin në ato fabrikat dhe ato vendet. Do duhet cilën pra punëtorë nga qytetet të tjera për ta rindërtuar komplet zonën e rindërtuar, zonën e shkatruar nga tërmeti, apo jo? Po, vetëm për të ndërtuar ato zonat, më të pak të 130 miliard dolare.